kanë më tepër për pas futbolit? Me dalë, me hecë, me normal, diçka tjeshtë, so, se në të somë tjeshtë, ta më ngujë të somë shumë, se ato jenë ma të vleshme së përshmire. Me pikafe në për lokale. Po. Ajo më stepërmi, nuk ja këshim ditë vlerën asaj kafës që kemi pi.